Është e vërtet se kur e don këngën, profesioni nuk të pengon. Ekonomist me profesion, por këngëtar me zemër, është mësafiri ynë i sotëm i emisionit Rënjet Tona, Nazim Gagica. Përshëndetje Nazim dhe mirë se keni ardhur në emisionin. Përshëndetje, mirë se gjem. Komplimente për emisionin tuaj. Faleminderit. Nazim, me qenë se jeni edhe ekonomist, sa gjen kohë për këngën? Me që jeta e këngëtarëve dhe shumicës këngëtarëve është jetë sezonale, sa i përket këngës, do të thotë në këtë pjesë është kogja vështirë që të menaxhohet koha për shkak të shtimit të aktiviteteve, por artisti, si tip ose si personalitet, është një tip më pragmatik dhe them një tip makiavelist që nuk zgjedh formë ose mënyrë dhe gjen gjithherë kohë, do thot, për mi arrit qëllimit atje ku e ka dhe synim. Do thot, ka kohë për gjitha. Këngët tuaja që ju i kultivoni, sa kanë motivin e trivesuaj? Jo vesh në Anamorav, po dhe në gjitha trevat në Kosovë, do thot, këngëtari është para një dileme, ose është mes dy alternativave për të marë një vendim personal, për zgjedh ato që është satisfakcion moral dhe shpirtënor, për shemën si që është emisioni ju, dhe ajo që është një benefit material. Dhe ne jemi mundu që zgjedhëm këtë anën e parë, po me gjithat është dashit ju përshtatëm pak edhe tregut. Si mendon për ansamblin kur këta kanë nevoj për ndihmen tuaj, se e i Gagicën ti të ndihmosh? Ansambli Gjilani, po dhe gjitha ansamblit që veprojnë në Gjilan, kanë qenë dhe janë gjymtyre përhershme e aktiviteteve kulturore. Dhe jo vetëm unë, po dhe i gjithë komuniteti artistik, muzikor, po her pasere dhe komuniteti i biznesit, është mundu që tjetë sistem shtetës i këtyre ansambleve dhe i ansambli Gjilani me qëllim që të rujtjus dhe të kultivimit të vlerave. Atër, me cilën këngë ju sot dhe të prezentoni në emisionin Rënjet Tona? Unë do të prezentoni me një dy këngë. Një kam zgjedhë këngë Burimore, është kënga Ka po vjen më i zonë, edhe një këngë Shkodrane, më e vogël si Florini. Qëka ju preferoni këngëtarëve të ri të cilët mendojnë të fillojnë të rrugë? Është një këngë e vjetër thëtë, këti zanati kushtë jam synë, le të mbyllë menën me dry. Kujtoj që ata sëpari duhet të miren me bazën, me folklore, me burimin, prej aty të nisën, po natyrisht duhet më përshtatë edhe se thëtë një fjallë në tregë domate, duhet me shqitë domate, dhe s'ka tjetër. Do të ty përshtatën për e... Po nëse s'ka nevoj për domate? Qesin, speca. Atër me knaqësi dhe të përcjellim një këngë nga këngëtari Nazim Gagica.